الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Falenderojmë Allahun subhanahu wa taala për mirësitë e shumta me të cilët na bellaton dhe dërgojmë salavate dhe selame mbi Muhamedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë në rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vlezër të ndershëm, jemi në prag të vitit të ri Hijri, domethënë jemi në prag të ndrimit të motit sipas kalendarit hënor të Hijretit apo sipas kalendarit të muslimanëve. Dhe ajo që i takon hoxhallarëve në kësaj rastesh, në kësaj datë, domethënë ju takon që të jenë aktual. Ju takon që të jenë aktual. Madje mund të themi se nuk lejohet që në një vend të gjithë hoxhallarët ta neglizhojnë një rast aktual. Dhe varësisht prej rastit dhe rëndësisë, ndonjëherë mjaftohemi me shtjellimin e njërit hoxh, ndonjëherë duhet hoxha tjetër, ndonjëherë duhet të gjithë hoxhallarët. Andaj nuk duhet që të ngel, domethënë një temë aktuale pa u shtjelluar as pak nga asnjë hoxhallar. Kjo temë mendojmë se i a meriton që të shtjellohet në çdo mezhlis, domethënë sa i përket kalendarit islam të Hijretit, kalendarit lunar, dhe sa i përket sqarimit të tij dhe çka duhet bërë dhe çka nuk duhet bërë në këtë rast. Sepse ka shumë paqartësi, ka shumë mosmarrveshje në këtë çështje, sa që disa ndoshta e bëjnë edhe natë të madhe, nata kur ndrohet kalendari, do më thonë e bëjnë natë të madhe, disa të tjerë e veçojnë me ibadetet veçanta, disa të tjerë e veçojnë me ndonjë aktivitet veçant, të gjitha këto gjëra të cilat muslimanët e parë nuk i kanë bërë. Ajo që ata e kanë bërë është e kanë caktuar kalendarin me të cilin ata do të veçohen prej umeteve të tjera. Më thonë, ata do të veçohen prej umeteve të tjera dhe nuk do të pasojnë për shembul kalendarin romak apo kalendarin persian, të cilat dy kalendar kanë qenë më të njohur në atë kohë. Andaj, është më rëndësi që të bisedohet rreth kësaj dhe pa dyshim se kjo është metodologji kuranore e shtjellimit të meseleve. Kurani famlart ju e dini se nuk ka zbritur i tëri ashtu si që është komplet pra me njëherë, po me ndodhit e ndryshme, me rastet e ndryshme, kanë zbritur ajete, ajete, pjesë, pjesë dhe ju janë sqaruar sahabëve. Në mënyrë që kjo të jetë më e kapshme për ata dhe t'ju ngel më mirë në memorien e tyre. Dhe pa dyshim se më shumë bahet mend kur bisedohet një temë në atë kohë, kur e ka për shembull tema e haxhit, më mirë bahet mend kur bisedohet në kohën e haxhit, sepse të gjithë flasin për haxhin, disa familjar kanë shku në haxh, disa pjestar të një vendi janë drejtuar për të shkuar në Mekë e kështu me radhë. Pra, në këtë rast është më e përshtatshme që të bisedohet ajo temë. Po ashtu edhe pejgamberi alayhiselam thamë se kjo është metodë kuranore, pra ajetet kuranore kanë zbritur në bazë të ndodhive dhe rasteve të veçanta. Jo të gjitha, mirë po shumë prej tyre e kanë pra Allah subhanahu wa taala i ka zbritur në këtë formë. Po ashtu edhe pejgamberi alayhiselam kur vinte Ramazani për shembull, i përgëzonte shokët e tij. Ju thonte, ju ka ardhur një muaj i begatshëm, në të cilin Allahu i çel dyert e xhenetit dhe i mshël dyert e xhehenemit, dhe në të cilin muaj Allahu i prangos shejtanat. Pra ju atregonte vlerën e rastit aktual të cilin e jetonin. Krejt këtë themi për të argumentuar se është metodë sheriatike që të sqarohet pra një çështje aktuale në kohën e saj.
Andaj edhe ne kështu do të veprojmë insha Allahu Teala në mënyrë që fjalët që do t'i themi të jenë më të kapshme dhe më mirë të mbahen mend. Sepse edhe disa ditë edhe do të nis viti i ri, pra sipas kalendarit hijret, sipas kalendarit të hijretit. Mirë po sot nuk do të ashtjellojmë meselen nga aspekti historik. Nuk do të ashtjellojmë pra ndodhin e hijretit, si ka ndodhur, çka ka ndodhur, më thonë nga aspekti historik i hijretit, po do të ashtjellojmë nga aspekti historik i caktimit të kalendarit në basë saj ndodhije dhe gjë e cila ka ndodhur në khalifetin Omer ibn al-Khattabit radiallahu anhu. Në khalifatin Omer ibn al-Khattabit radiallahu anhu. Ndërsa saj përket hijretit, pra si ndodhi nga jeta e pejgamberit a.s., për këtë kemi folur vitin e kaluar, pra në derset që i mbanim për jetën e pejgamberit a.s. Pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ju e dini se khalifatin e morë në dorë pra Ebu Bekri radiallahu anhu. Dhe gjithë muslimanët në kohën e Ebu Bekrit radiallahu anhu janë pajtuar se më meritori për këtë post është Ebu Bekri radiallahu anhu, për shkak të moshës së tij, për shkak se ishte i pari prej burrave që e pranoi Islamin dhe për shkak të vlerës të cilën ja kishte dhënë vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe Ebu Bekri radiallahu anhu njëherë pat problem me renegatët, pra me disa fise të cilët u larguan prej feje pas vdekjes pejgamberit alaihi salam, pastaj u kthyen përsëri në Islam dhe filloi pak të përhapet shteti Islam. Mirë po, nuk pat shumë hapësirë që të përhapet shumë kohën e Ebu Bekrit radiallahu anhu. Për shkak se edhe khalifati i tij zgjati pak, edhe problemet e mbrendshme që i kishin pra derisa u konsoliduan çështjet e shtetit Islam, për këtë shkak edhe nuk mundi që të përhapet shumë shteti, ndërsa në kohën e Omerit radiallahu anhu u përhap shumë më shumë shteti Islam. Dhe kjo shkaktoi që të ketë nevojë që muslimanët në letrat e tyre ta shkruajnë një datë. Sepse tash letra u thon shumë më shumë dhe është çështje problematike nëse nuk shkruhet data, dhe çështjet administrative të shtetit janë shtuar shumë më shumë, nuk është si më herët, andaj është e nevojshme. Për këtë shkak edhe Ebu Musa el-Eshari radiallahu anhu, njëri prej shokve të pejgamberit alayhis salam, i dërgoi një letër Omerit radiallahu anhu dhe i tha, po na vinë letrat nga ti, mirë po nuk kanë datë, nuk shkruhet se është prej te, mirë po nuk e dim kur e ke dërguar këtë letër. Dhe kjo është më rëndësi, ndoshta jo në gjitha çështjet, po ka çështje në të cilat është më rëndësi që dihet kjo gjë. Për këtë shkak edhe Omeri radiallahu anhu, si që kishte zakon, i tuboj ata sahabë të mdhej që kishin mbetur, pra që kishin mbetur gjallë, gjithsisht pjestarët e Bedrit dhe edhe disa sahabë tjerë të ditur dhe të mdhej, pra të rëndësishëm. Më herët, ndoshta dikush mund thoj, më herët si kanë matë, do me thonë, vitet arabët, apo çfarë kalendari kanë pas arabët. Më herët arabët i kanë pas këtë 12 muaj hënorë. Këto 12 muaj kanë ekzistuar, pra. Mirë po, vitet, numrimi i viteve nuk ka qenë me numra rëndor, 1, 2, 3, 4, po ka qenë si pas ndodhis kryesore që ka ndodhur në atë vit. Për shembul, vitin kur Ebreha me elefantat e ti deshti që ta sulmoj Mekën, e quajtën viti elefantit, apo Amul Fil, për shkak se ndodhia me madhe që kishë ndodhë në atë vit, ishte ndodhia e elefantit. Pra, kjo ishte ndodhia më e madhe që ndodhi në atë vit. Dhe kështu me radhë, vitin tjetër, për shembull, tash fillojnë mujtë si konsideronin ata, dhe vinë viti tjetër, ndodhin disa ndodhijat mdhaja,
cila është më jashtëzakonshme, më e madhe, më tronditse për atë vit, ashtu e kanë quajtur edhe vitin. Ky ka qenë kalendari i Arabëve. Andaj edhe nuk kanë pas me numra, do me thonë siç është tash, pas saktimit të Omerit radiallahu anhu. Edhe Omeri radiallahu anhu të uboj pjestarët e Bedrit dhe disa sahab tjerë të mdhej të rëndësishëm dhe ju tha se është shfaq nevoja pra që ta caktojmë një start faktikisht, sepse vitet ecin, numrohen, mirë po do të caktojmë një start, prej kur do t'i caktojmë, do t'i shkruajmë dhe do t'i njehim pra ndodhit që ka ndodhur në shtetin islam dhe në historinë e muslimanve. Shumë prej muslimanve caktuan data, pra disa than çlirimi i Mekës, disa than vdekja e pejgamberit alayhis salam, e kështu me radh, disa than viti i lindjes të pejgamberit alayhis salam, pra ngjajshëm me krishterët të cilët e kanë sipas lindjes së Isaut alayhis salam. Disa të tjerë than që ta përdorin një sistem të ngjajshëm me persianët. Mirë po Omeri radiallahu anhu, mësë shumë ti pëlqeu propozimi si pas hijretit pra. Si pas vitit kur pejgamberi a.s. prej në Mekë shkoj në Medine për të bër hijret. Ky propozimi pëlqeu mësë shumë ti Omerit radiallahu anhu, sepse tha në këtë vit është ndarë e vërteta nga e kota. Sepse më herët kena qenë bashkë me mushrikët, në këtë vit jena ndarë prej tyre, e kena formuar shtetin islam, dhe prej këti momenti islami është ka filluar të përhapet më shumë se më herët. Andaj, këtë e pasi më të arsyeshme që tjetë pra, që tjetë si fillim, si start i viteve të muslimanve, pra viti i hijretit. Atëherë kur ka ndodhë hijretit, dijet hijretit kishte disa vite që kishte ndodhur, më shumë se 4-15 vite ndoshta. Mirë po ato vite tjera do t'i numronin, do t'i caktonin, do t'i nuk ishte problem, do më thona, jo, sepse vite diheshin. Faktikisht diheshin, vetëm se nuk numroheshin në këtë form. Andaj edhe kështu vendosën me ixhmën e muslimanve. Dhe këtë e përmendim sepse disa mund thonë që t'i argumentojnë ato, për shembull, shpikje të risit që i bëjnë fe, mund të argumentohen me ndonjë rast të ngjashëm nga historia e sahabëve, ose me tubimin e Kur'anit në formë të librit, ose me caktimin e kalendarit sipas hijretit, do më thonë Omeri radiallahu anhu që e ka bërë, ose me caktimin e taravive me gjemat që i ka caktuar Omeri radiallahu anhu. Mirë po këto nuk janë argument për shpikjet në fe, sepse gjitha këto gjëra janë bërë në kohën e pejgamberit alayhis salam. Omeri radiallahu anhu nuk solli asgjë të re. Hijreti kishte ndodhur si ndodhi dhe muajt ishin po ato muaj, do të thonë 12 muaj hënor, të cilët i përdorte pejgamberi alayhis salam. Dhe për ibadetet që bëheshin përdorej shikimi i hënës dhe shikimi i hënës përdorej për përfundimin atyre ibadeteve, qoftë për fillimin e haxhit, qoftë për fillimin e agjerimit e kështu me radhë. Të gjitha këto gjëra ishin pra, vetëm se ishin. Omeri radiallahu anhu nuk shtoi asgjë të re. Vetëm se në aspektin administrativ të shtetit vet e caktoi pra numrimin e viteve, nuk solli diçka të re. Edhe tubimi i Kur'anit pra, se më herët Kur'ani ka qenë i shkruar, i tër Kur'ani. Mirë po në kohën e Bubekrit është tubuar në një vend, edhe në kohën e Othmanit është bërë në formë të librit. Nuk ka sjell Othmani diçka të re. Kurani vetëm se ka ekzistuar, mirë po në metoda pak më të vjetra, pra në për lëkura, në për plakat, hollat të gurit apo drurit, mirë po ka qenë shkruar, ka ekzistuar si vepër edhe taravia. Pejgamberi alayhis salam taravin një herë e fali me shokët e vet. Pra dol në xhami që ta fal taravin. Dhe kështu vazhdoi disa ditë me radhë derisa u shtua xhamati. Pastaj e la pejgamberi alayhis salam këtë vepër sepse nga frika se mos bëhet obligim. Nga frika se mos ju bëhet obligim muslimanve. Mirë po kjo frikë më nuk, si shton dietarët, nuk ekzistonte në kohën e Omerit radiallahu anhu. Andaj Omeri përsëri u bëri obligim muslimanve që me një imam t'i falin taravit në xhami, pra që të bëhen rreth një imami dhe mos falen tek tuk pra në shumë vende
veç e veç, po të jetë me një imam. Andaj kjo nuk është asesi argument për shpikjen e bidateve të cilat janë risi në fe dhe nuk kanë bazë, nuk kanë bazë në fe. Kjo ishte sa i përket vitit, se si do ta fillojnë vitin, pra vendosën që tjetë në bazë të hijretit. Ndërsa sa i përket muajt, prej cilit muajt do të fillojnë. Sepse muajt ekzistonin, thamë, 12 muaj ma djetë dihet, cilat janë muajt el eshhurul hurum, që i quan Allah subhanahu wa taala në Kur'an, muajt e shenjt, të gjitha këto të diheshin. Mirë po tash këtë kalendar që do ta fillojë Omeri radiallahu anhu, prej cilit muaj do t'ja nisë. Muajt janë, ekzistojnë, mirë po cilin do ta vendosim tash zyrtarisht muaj i parë. Muaj i parë pra me cilin fillon viti. Zyrtarisht për aspekt administrativ, do më thonë. Edhe për këtë pat disa mendime. Mirë po, mendimi që më shumë ti pëlqeu Omerit radiallahu anhu, ishte që të vendoset në Muharrem. Muharrem, muaj i cili vjen pra pas Dhulhijxhes. Sepse tha, në këtë muaj, haxhilerët kthehen prej në Mekë. Muaj Dhulhijxhe është muaj në cilin jemi tash, do më thonë. Ndërsa Muharrem është muaj i cili vjen pas këti muaj. Dhe Omeri radiallahu anhu tha, haxhi është shtylla e pestë e islamit. Ndërsa haxhi kryhet në këtë muaj. Më thonë, këtë muaj përmblidhen, përmbushen 5 shtyllat e islamit mbrenda viti, veprohen. Agjerimi bëhet 3 muaj më herët, muajin e 9, pra muaj Ramazan. Zekati ipet brenda kësaj dhe në fund haxhi bëhet muajin Dhulhijxhe, 3 muaj pas Ramazanit. Andaj, tha, me këtë do ta përfundojmë vitin, me këtë muaj, sepse me këtë muaj përmbyllen 5 shtyllat e islamit. Me këtë muaj përmbyllen 5 shtyllat e islamit. Dhe kështu ndodhi, pra, në pikat shkurtra, kjo është në aspektin historik të ngjarjes. E pa në të arsyeshme të nevojshme që ndodhë një gjë e tillë, Omeri radiallahu anhu e pranoi propozimin e sahabëve dhe kjo ndodhi me ixhmën e muslimanëve. Dhe vepra e sahabëve e katër halifeve të drejtë dhe po ashtu ixhmaja e muslimanëve janë argumente shariatike në vete që miren për bazë, domethënë. Janë argumente shariatike në vete. Sepse nuk ka mundësi që muslimanët të tubohen në një gjë që është gabim, nuk ka mundësi. Kjo pra është në sens, nëse pajtohen muslimanët për një çështje, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk tubohet umeti im në dalalet. S'ka mundësi që umeti im, gjithë muslimanët ta kenë një mendim e ai tjetër i gabuar. Sepse Allah subhanahu wa taala çdo herë në një pjesë prej tyre do ta lëshoj pra hakun apo do t'i frymzoj që t'i përmbahen hakut. Andaj në momentin kur gjithë muslimanët pajtohen për një çështje, kjo e tregon se pa tjetër haku tjetë në mesin e tyre. Dhe kjo është për shumë mesele. Për shumë mesele, pra ixhmaja është argument shariatik. Është argument shariatik. Dhe argumentet për këtë janë të shumëta. Mirë po pashtu edhe si vepër e Omerit radiallahu anhu, kemi argumente në shariat që duhet pasuar, sepse pejgamberi alayhis salam ka thënë, Aleikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Pasojeni sunetin tim dhe sunetin e katër halifeve të drejtë. Pra jemi të urdhruar që ta pasojmë sunetin e katër halifeve të drejtë. Dhe këtë e ka thënë pejgamberi alayhis salam sepse nuk ka mundësi që katër halifet e drejtë të vendosin për një çështje e ajo të jetë gabim. Nuk ka mundësi për një çështje që i përket gjithë umetit, pra ta vendosin da e tjetë gabim, sepse ata kanë vendosë në prani gjithë djetarve, janë konsultuar, dhe kur kanë vendosë të gjithë sahabët e mdhej dhe gjithë djetarët, andaj kjo ka qenë edhe një farloj i gjmaje, pra janë pajtuar të gjithë për këtë vepër. Tash, transferohemi të pjesa e dyte, dersit pra ajo është mësimet që nxjerrim nga këndodhi. Mësimet që nxjerrim nga ndodhia e caktimit të kalendarit sipas hijretit. Padyshim se mësimi i parë që nxirret nga kjo ndodhi është vlera e hijretit.
vlera e hijretit, pra si një ndodhi e madhe në historinë e muslimanve, dhe këtë nuk mund ta kontestoj askush, se hijreti ka një vlerë dhe rëndësi të madhe në historinë e muslimanve. Pra, hijreti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej Mekës në Medinë. Me këtë ndodhi mor hov feja Allahut subhanahu wa taala dhe u përhap në të gjitha anët e botës. Mësimi i dytë me rëndësi që mund përfitohet nga kjo që e thamë është rëndësia e konsultimit. Sepse Omeri radiallahu anhu, edhe pse ishte prej sahabëve më, faktikisht sahabiu më i madhë pas Ebu Bekrit radiallahu anhu, dhe këtë e dinin gjithë sahabët e tjerë, sepse pejgamberi alayhis salam va kishte potencuar një gjë të tillë. Mirë po edhe për shkak kësaj, Omeri radiallahu anhu nuk vendosi pa u konsultuar. Nuk vendosi pra të themi në mënyrë diktatoriale. Unë kam vendosur shtu edhe u kry puna, jo. Po u konsultua me mexhlisin e shurës. Mexhlisu shura i thonë gjuhën arabe, mexhlisi i konsultimit. Pra njerëzit më ditur, më të vjetur, më me përvojë është sunet që udhëheci muslimanëve të konsultohet me ata. Që udhëheci muslimanëve kur ta bjerë një vendim të rëndësishëm të jetë në pajtim me mendimin e njerëzve më me vlerë të ati vendi dhe të asaj kohë. E mos të jetë pra në kryet vetet apo në mënyrë diktatoriale. Dhe Allah subhanahu wa taala kështu i ka cilësuar besimtarët, duke thënë wa amruhum shura bainahum, dhe çështja e tyre është konsultim mes veti. Pra besimtarët kur marrin hap për ndonjë çështje të rëndësishme, konsultohen mes veti. Pika e tretë me rëndësi që mund ta potencojmë prej kësaj ndodhie është rëndësia e mos përngjasimit me qafirat. Pra rëndësia e umetit i cili është umet i veçantë dhe nuk përngjan me jo besimtarët në asnjë pikë prej pikave jetësore. Dhe këtë rëndësi e kishin parasysh sahabët kur e morën këtë hapra, që kalendari i tyre të jetë i veçantë, që fillimi të jetë ndodhi e madhe në historinë e Islamit dhe metoda se si ata e masin kohën të jetë e veçantë. Nuk ju interesoi atyre se dikush ka filluar që ta mas kohën që për shembull 570 apo 80 vite. Sepse krishterët tashmë kishin filluar që më shumë se 500 vite që ta matin kohën. Nuk ishte diçka e re pra kjo gjë. Mirë po kjo nuk u interesoi sahabëve. Nuk u interesoi se dikush mund thoi që këto janë 500 vite mbas për shembull. Edhe pse në realitet kjo është 500 vite para, nëse marim në këtë kontekst, edin, dikush thot ju jeni ende në vitin 1430, për shembull, 33, 34. Ne i themi po mirë, ato krishterët si kanë qenë vitin 1430, tamam, ne jemi në vitin 1430, mirë po shife realitetin ton tash, në vitin 1430, edhe shife realitetin e krishterëve në vitin 1430 si pas tyre, edhe bën e krahasimin. Atëherë do ta shohësh se kush është më i përparuar, domethënë në formë mahis. Se kjo është diçka e din që njerëzit e mençur nuk e përdorin si argument, jeni mbas para, kjo është fjalë pa lidhje, domethënë mirë po nëse helbet dikush e thot këtë, kjo është përgjigja domethënë. Andaj sahabëve nuk ju interesoi kjo, nuk ju interesoi se ata janë pak më herët në këtë aspekt, për shembull, problemi i madh. Ne kemi feja jonë është kjo. Ne kemi këtë kalendar, ne fillojmë këtë datë dhe ne veçohemi prej umeteve tjera, dhe kjo nuk i pengoj që muslimanët jenë udhëheqës të botës për 1000 vite me radhë. Pra, nuk i pengoj as pak, pse ata e quajtën vitin 1, kur dikush tjetër e ka quajtur 560, hajtajt ose 570, nuk u pengoj që ata tjenë përsëri më të zhvilluar, më të fuqishëm dhe më të përparuar se gjithë të tjerët. Dhe kjo është pikë më rëndësi, pra që muslimani mos të përngjasoj me qafirat. Dhe kjo është prej, mund themi, prej qëllimeve të mëdha të shëriatit.
prej rregullave të mëdha të shariatit, pra prej pikave transishme të shariatit, dhe një mesele, një çështje konsiderohet e tillë, pra prej pikave transishme të shariatit ose prej rregullave të mëdha madhështore të shariatit, atëherë kur argumentet shumëta e potencojnë të njëjtën gjë. Për shembull namazi, ke me qindra mira argumente ndoshta që potencojnë rëndësinë e namazit. Dihet, kjo mos përngjasimi me qafirat nuk është prej 5 shtyllave të islamit, kjo dihet, mirë po është prej regullave të mëdha të shëriatit, sepse shumë argumente, shumë dispozita, shumë ajete, shumë hadithe, shumë mesele, ndërlidhen dhe i kthehen kësaj mesele. Pejgamberi alayhis salam edhe të çështja e mjekrës e ka ndërlidhur me këtë mesele. Kur ka thonë për shembull, lëshoni mjekrat dhe shkurtoni mustaqet. Ka thonë khalifu el mejus, kundërshtoni mejusat, mos përngjasoni me mejusat, pra me zjarputistat. Gjitha meselet shëriatike, pra shumë prej meseleve faktiki shëriatike, i ka ndërlidhur me këtë pikë. Dhe kjo tregon se kjo pikë është më rëndësi. Pra është prej regullave të mëdha të shëriatit. Si për shembull, prej regullave të mëdha të shëriatit është urdhrimin për të mirë dhe ndalimi nga e keqja. Pse? Sepse shumë argumente, qindra, ndoshta mira argumente, e potencojnë këtë pik pra në veçanti. Për dallim ndoshta nga ndonjë çështje tjetër e fikut që ka ardhur një ose dy argumente për çështje të veçantë. Këto janë pra rregulla të përgjithshme. Rregulla të përgjithshme të shariatit. Pika tjetër që ja vlen potencohet është fikhu i Omerit radiallahu anhu, si shtojnë djetarët, apo dituria e Omer ibn al-Khattabit radiallahu anhu, i cili nuk tha pejgamberi a.s. nuk e ka bërë këtë, dhe Bubekri se ka bërë, andaj s'më takon mua ta bëj. E diti se kjo ka bazë në fe, do më thonë, kjo vepër. Sepse pejgamberi a.s. kujdesej pra për hyrjen e muajve, për fillimin, barimin e muajve. Muajt ishin çato muaj që i ka shfrytzuar pejgamberi a.s. muajt hënor pra. Andaj nuk ishte diçka e re. Edhe Omeri radiallahu e dinte këtë gjë. Po edhe sahabët tjerë e kuptuan këtë gjë, se çështja është pra çështje administrative, e nuk është çështje ibadeti, nuk është çështje adhurimi, andaj nuk mund themi se është bidat për shembull. Edhe nëse i themi adhurim në disa aspekte, përsëri është diçka që ka bazë në fenë e Allahut subhanahu wa taala. Andaj askush nuk mund të argumentohet me raste të këtilla për t'i arsyetuar pastaj shpikje të ndryshme në fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë shak edhe arim të këpjesa e fundit e dersit sodit, e që është gabimet që bëhen me këtë rast. Tash, pra kur dhe të vi kjo datë apo viti i ri hijri, bëhen gabime, bëhen disa gabime. Gabimi i parë është se shumë për njerëzve kanë keq kuptim, mendojnë se kjo është një fest fetare. Mendojnë se viti i ri hijri është fest fetare. Nuk është e vërtet. Festat fetare në islam janë dy: Fitr Bajrami dhe Kurban Bajrami. Nuk është fest fetare, sepse për ndryshe do t'a feston të pejgamberi a.s. Pejgamberi a.s. nuk e ka festuar pra fillimin e muajt Muharrem, për shembull për fundimin e muajt Dhulhijxhe dhe fillimin e muajt Muharrem. Nuk e ka festuar pejgamberi a.s. Andaj nuk mund t'i themi fest fetare. Kërkund, asë një ajet kuranor, asë hadith nuk thot viti i ri është natë e madhe, për shembull, nata e vitit ri, për shembull, hijri islamik është natë e madhe, andaj duhet bëhen për shembull 30 rekate na file, ose 40, ose 50, edhin, nuk është caktuar një gjë e tillë. Andaj prej gabimeve që i bëjnë shumë prej muslimanve është se e caktojnë një gjë të tillë. Dhe me këtë e shkelin urdhrin apo ndalesën e Allahut, i cili thot la tu kaddimu bejne e dej ilahi wa rasuli, mos dilni para Allahut dhe pejgamberit. Allah ju thot muslimanve, mos dilni ju para Allahut dhe pejgamberit, qëndroni pas pejgamberit alayhis salam. Mos i dilni para, ju ti tregoni ati diçka, jo, po ju pasojeni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj në momentin kur ne e caktojmë këtë si natë të madhe që duhet bërë ibadet, apo e caktojmë me ndonjë formë të veçantë të manifestimit apo të ibadetit, në po atë moment ne kemi dalë para pejgamberit alayhis salam.
sepse po veprojmë diçka që se ka bërë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Pastaj gabimi i dytë është se disa prej, dhe kjo ndodhë ma shumë prej, më thonë muslimanve që nuk janë fetar, që nuk janë fetar, dhe ndodhë ndoshta jot në gjitha vendet, por në disa vende ndodhë, që e festojnë vitin e ri të muslimanve, njësoj si qafirat që e festojnë vitin e ri, më thonë, të tyre, me kongë, me valle, me përzirje, me alkohole, kështu më radhë. Pa dishim se kjo është gabim. Andaj kjo dihet në sinë se është gabim. Ma dje dikush me ndonë se o të bo se va, pse nuk e feston atë vitin e ri, edhe psaj që e feston këtë zakonisht e feston e dhatë, mirë po me ndonë se tash këtu e ka ma mirë, po unë mëse pse është vit i ri islamikisht. Nuk lejohet pra, kjo forme e festimit nuk lejohet. Ndërsa ushqimi mirë, pra halal, pa alkohol, tubimi me familje në është i lejuar. Andaj mu se cakto këtë natë ose një natë tjetër, festo kur dush me familjen tonë dhe blej ushqim të mirë, kur të kesh mundësi, hapi, mirë, dil, shetit, nuk ka pa tjetër të bëhet në këtë natë, pra, që të veçohet dhe me këtë të përngjasosh jo besimtarve të cilën të njëtë në gjë e bëjnë pra me vitin e rritë të tyre. Edhe dikush, kur i thu për shemë, mu se festo vitin e rritë, thot e, po ketë na indalutë. Jo për vla, mëse feston këtë ditë, gjatë vitit festohet 30 herë nëse donë. Mirë po mëse cakto, mëse bon të caktuar, pra në form të festës cilën ti e cakton. Ti ushqehu, knaqu me familjen tonë, dhe mësë bon haram, mësë piraki, kur dush, mërënda vitit, sa herë që ta donë shpirti, knaqu. Mirë po mëse cakto atëherë, kur armisht e Allahut thonë se ka linë djali Allahut. Sepse kjo është një mëkat i madhë, dhe më thonë. Dhe gabimi i katërt, apo gabimi i tretë që bëhet në këtë rast është se caktohet një aktivitet i veçantë i cili vazhdon për se cilin vit. Tamam, viti i ri i Hijri për shembull mund t'i përkujtosh njerëzit, t'u tregosh rëndësinë, vlerën e kështu me radhë, mirë po ta caktosh një aktivitet veçantë mund atë natë dhe e tillat përsëritet se cilin vit është pak problematike. Do shta nuk është ndë një gabim shumë i madh apo bidat shumë i madh, mirë po nuk është po ashtu edhe prej udhëzimit apo sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij. Nuk është pra prej udhëzimit të shokëve të tij. Sepse ata nuk e caktuan këtë natë për ndonjë gjë të veçantë. Pra, nuk e caktuan që ta bëjnë një ibadet apo një manifestim të veçantë këtë natë se cilin vit. Sepse kjo shëndrohet apo kthehet në formë të festës. Kthehet në formë të festës. Dhe dikush mund të mendoj se kjo është pra ngushtim i njerëzve apo ngushtimi i hapsirës për të bërë aktivitet, mirë po në realitet është e kundërta. Në realitet është e kundërta. Sepse thamë mëse cakto këtë, mirë po ti kërkohet prej teje që të bësh ibadet gjatë natës se cilin natë. Mirë po të caktosh një natë veçantë, me një ibadet veçantë dhe me një shpërblim të veçantë, kjo kërkon pra argument prej Allahut subhanahu wa taala. Për shembull nata e Kadrit, 10 natët e fundit të Ramazanit, 10 ditët e para të muajit Dhulhijhe, të gjitha këto kanë argument nga ana e Allahut subhanahu wa taala për të caktuar me këtë lloj ibadeti. E hana dhe ejtja, agjerimi i 3 ditëve të bardha që quhen 13, 14, 15 prej një muaji. Gjitha këto kanë argumente prej fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj sikur edhe kjo natë të ishte e ngjashme e tillë, pejgamberi alaihi salam nuk do ta linte pa e sqaruar. Për këtë shkak, se cili i cili shpik diçka në fe, në realitet po e akuzon pejgamberin a.s. se nuk e ka sqaruar një gjë të tillë. Ai me fjalën e tij nuk e pranon asesi një gjë të tillë. Mirë po gjendja e tij apo halli i tij e tregon të kundërtën. Sepse ne i themi, tamam, a beson ti se kjo është mirë bëhet kështu?
Po. A beson se pejgamberi alayhiselam gjitha veprat e mira na i ka treguar? Po. Atëherë pse nuk na ka treguar edhe këtë vepër pejgamberi alayhiselam? A është nata e madhe, për shembull, nata e Hijretit, nata e vitit Hijretit, që fillon pra viti i ri Hijretit. A është nata e madhe? Po. Po pse pejgamberi alayhiselam nuk na ka thonë se është nata e madhe? Se duhet të veçohet me ibadet. A ti po e din fen më mirë se pejgamberi alayhiselam? Se cili musliman që ka iman në zemrën e ti, do të thot jo, nuk është ashtu, dhe do të pranoj gabimin e ti, pra. Me ka që për e përfundojmë, pra, në pikat shkutra, atë që deshim të themi për sot, e potencuam historinë se si ka ndodhë kjo, caktimi kalendarit Hijretit, se kjo ka ndodhë pra në aspektin administrativ dhe ndërlidhet me një regull të madhe të shëriatit, ka bazë shëriate që është mos përngjasimi me qafirat, sepse kalendare kishë në përbot në atë kohë. Mirë po Omeri radiallahu anhu nuk deshti dhe nuk ja lejoj vetë vetës që t'i shfrytëzoj kalendaret e jo muslimanve. Andaj deshti që muslimanët t'i jenë veçantë edhe në këtë aspekt. Me ka që përfundojmë, sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Muhammadun sayyidul kawnin.